Teksa regjimi iranian është në luftë, dikush në Teheran ka vendosur që lodrat Lego t'i konsideroj mjet propagande. Prej kur nisi lufta me Shtetet e Bashkuara dhe Izraelin, media shtetërore e Iranit ka publikuar video të animuara, duke përfshirë në to sulmet me raketa, amerikanët si të dobët dhe iranianët si heronj. Këto video prodhohen shpejt me synimin që të shpërndahen sa më tepër. Në këtë mënyrë, regjimi e maskon propagandën e luftës duke ndërlidhur me lodra dhe pafajësinë e periudhës së fëmijërisë. Kjo strategji me filma vizatimor është e menduar mirë për faktin se ky lloj përmbajtjes është më pak alarmant për politikat e rrjeteve sociale, në krahasim me pamjet reale të luftës. Këto formate video shkrijohen me ndihmën e inteligjencës artificiale, që do të thotë se një ekip i vogël mund të përpunojë një video brenda disa orësh. Shtëpia e Bardhë po publikon video gjithashtu, por referencat kulturore sikurse Top Gun, Grand Theft Auto apo Iron Man duket se synojnë më shumë audiencën vendase. E Irani po luan lojë tjetër. Ai dëshiron vëmendjen ndërkombëtare dhe jo vetëm publikun vendas. Ka nevojë që bota ta shohë veçanërisht publiku i shteteve që po kërkohet të marrin anën në luftë. Formatet e videove janë pa bashkëbisedime, që do të thotë se ato as nuk dublohen, as nuk përkthehen. Kështu, përdorimi i animacioneve edhe mund të jetë metodë e re, por tendenca e kontrollimit të narrativit është e vjetër sa vetë lufta.